Vështrimi mbi ty më mbeti, sa më do e dashur. Humbi partneren në rënojat e tërmetit të 26 nëntorit. Greg Rama prek me dedikimin. Djali kryeministrit Edi Rama, Gregu, me vargjet e poezis, madhështia detit, ka shprehndjenjat e tij për të dashurën që humbi jetën gjatë tërmetit të 26 nëntorit, duke e lidhur me detin, mashkasa ajo vinte nga qyteti Durrësit. Në rinim të heshtur pranë detit, vështrimi mbi ty më mbeti, sa më do e dashur. Ti syt hodhe nga deti, shkruan te krahas fotos Gregu. Ja dhe postimi Gregut. Kristi Reçi humbi jetën në tragjedinë e 26 nëntorit bashkë me babain e tij, Eduard Reçin, 54 vjeç, nënën Dolora Reçin, 49 vjeç, Klaus Reçin, 21 vjeç. Sipas mediave italiane, studentja e Meksikës dhe Gregu ishin bashkë prej 2 vitesh dhe ishin të fejuar.